Djali im ndodhet në Arati, për arsye se nuk ka drejtësi. Nuk kemi mundësi që ta shuat gjejmë drejtësi këtu. Vë dorëzohet dhe bën deklarimin, po ku do të dorëzohet? Kësaj drejtësie që është korruptuar. Djali im shikojnë te sistemi Teams, ka qenë jashtë shtetit atko dhe nuk ka qenë në Shqipëri. Ka filluar me fjalë një proces me hipotezë, nuk ka filluar proces që të ketë me fjalë ngjarje aktuale që djali im të jetë me figurë. Kjo prokurori që është ngritur dhe kjo akuzë në sajt kësaj prokurori, të kësaj prokurorie që ka ngritur këtë akuzë, kërkon që ne të na çojmë vllavrasje, në vrasje me njëri tjetrin, të zhdukemi si njerëz ne.